para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Beatrix Ramosaj është ndër këngëtarët më të dashura për publikun shqiptar, por jo vetëm. Është mjaft aktive në rrjetet sociale, duke I mbajtur fansat të përditësuar në çdo moment. Ajo shfaqet në Instagram duke pozuar në një fustan të tepër provokativ. Beatrix Ramosaj me këtë foto bashkë ngjiti një mesazh të shkurtër: "Më mungon." Kjo frazë I futi fansat në mendime se kush po I mungon bukuroshës, por ajo e din vetë më së miri. Në fotot e publikuara pak ditë më parë, Beatrix Ramosaj zbuloi se ka qenë në pushime në një breakdet ku publikoi disa foto mjaft të bukura.